Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në televizionin publik të Kosovës. Helmimi i mira qytetarëve të Deçanit vazhdon të mos ketë përgjigje se cilët ishin shkaktarët që quan këtë helmim masiv. Në mbledhin e djeshme, qeveria ka bërë të ditur se disa mostra të pacientëve do të dërgohen jashtë vendit. Ndërsa lidhur me dyshimet për helmime nga ujësjellësi, ekzekutivi i vendit ka ndarë 150.000 euro për rregullimin e ujësjellësit për fshatrat në komunën e Deçanit dhe mobilizimi i institucioneve të sigurisë. Ndërsa dy vdekjet e dyshimta që kanë ndodhur të martën në spitalin e përgjithshëm të PE-s nuk kanë të bëjnë me helmimin në Deçan, por si shkak i sulmit në zemër. Dyshimet se dy personat vdeshen si shkak i helmimit në komunën e Deçanit i hodhi poshtë raporti i Institutit të Mjekësisë Ligjore. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi i prokurorisë themelore të PE-s Shkodran Nikshi, ndërsa prokuroria e PE-s ka nisur intervistimin e shumë personave lidhur me helmimin në Deçan. Sot kemi pranuar një informat nga eksperti mjekësisë ligjore që të njëjtit kanë ndruar jetë dhe shkak ka qenë sulmi kardiak për shkak të problemeve që kanë pasur në zemër. Në këtë rast janë hequr të gjitha dilemat që të njëjtit kanë mund të jenë të helmuar apo ndërlidhen me rastin që duke ndodhur në rajonin e Deçanit. Për gjendje në Deçan ka folur edhe kryetari i komunës Bashkim Ramosaj përmes një konference për medje. Ai ka konfirmuar rënjen e rasteve të helmimit, derisa ka thënë se duhet pritur rezultatet për të zbuluar shkaktarin. Ndërsa drejtori i ÇKMF-s, doktor Selmon Berisha, tha se deri më tash janë trajtuar 1182 pacient, ndërsa vetëm gjatë ditës së djeshme ndihmë mjekësore i u është ofruar 120 qytetarve. Për gjendjen e krijuar në Deçan, sot në orën 19, pritet të mblidhet Komisioni Parlamentar për çështjet e sigurisë dhe mbrojtje, ku do të bëhet e ditur si pikë e rëndit ditës është diskutimi lidhur me zhvillimet e fundit në komunën e Deçanit. Ministria e Shëndetësisë kanë njoftuar se klubet e natës do të punojnë deri në orën 1 pas mesnatë. Për shkak të situatës së qëndrueshme me pandeminë, lejohet edhe organizimi i dasmave me pjesëmarrës deri në 300 persona. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 12 raste të infektuara me COVID-19, ndërsa 14 persona janë shëruar nga ky virus. Tani më të gjithë qytetarët mbi moshën 18 vjeçare në Kosovë mund të regjistrohen dhe të vaksinohen kundër koronavirusit. Në sallën njëtetori po vazhdon vaksinimi i qytetarëve. Ndërkohë, ministri Arben Vitia ka deklaruar se varianti Delta i virusit është mjaft i rrezikshëm dhe se evidentimi i dy rasteve në Kosovë paraqet rrezik për përhapjen e tij. Ndoqët lajmet e orës 8, faleminderit për vëmendje, miru pafshim.